Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka ripërsëritur qëndrimin e tij në lidhje me vendimin e Kosovës për tabela duke i dhënë mbështetje të plot. Pas takimit të mbajtur me kryeministrin Kurti, kreu i ekzekutivit shqiptar ka thënë se Kosova ka të drejtë në vendimin e saj për masën e reciprocitetit. Rama ka dënuar sjelljen e shtetit të Serbisë për bllokadën tash e tetdit në pikat kufitare në Jarinje e Bërnjak. Si pas ti, Serbia po bën manovra teatrale ushtarake në Veri, por që këtë situate ka cilësuar të rrezikshme, duke theksuar se kjo nuk mbron as qytetarët serb në Kosovë. Aplikimi i reciprocitetit të targave të përkohshme është vetëm një normë elementare e drejtës legjitime të shtetit Kosovës, por është dhe një marrëveshje e arritur me kohë mes së dyja qeverive respektive. Sot jemi dëshmitarë të manovrave teatrale ushtarake të Serbisë në kufirin me shtetin sovran të Kosovës. Rama gjithashtu ka folur edhe për çështjen e Ballkanit të hapur, e cila sipas tij është më se e nevojshme të bëhet pas zhvillimeve në veri të Kosovës, por se ka ritheksuar se për këtë temë vazhdojnë të mbesin të ndarë me kryeministrin Kurti. Tani jam edhe më i bindur se sa qisha që Ballkani i hapur është rruga jonë. Dhe kur them rruga jonë, them rruga jonë e përbashkët. Për të mirën tonë përbashkët. E ka një dallim sipas me mes nacionalizmit dhe patriotizmit. Nacionalizmi do të thotë të duash ta shohësh tjetrin keq, patriotizmi do të thotë të duash ta shohësh veten mirë. Kreu i ekzekutivit kosovar Albin Kurti ka ritheksuar gatishmërinë e Kosovës për të vazhduar dialogun me Serbinë. Kurti ka theksuar se vendosja reciprocitetit nuk është kundër serbëve, por që sipas tij është çështje e paqes dhe e sundimit të ligjit. Për neve është çështje e sundimit të ligjit, është çështje e zbatimit të vendimit qeveritar, është çështje e paqes, sigurisë dhe stabilitetit që nuk e diskriminon asnjëri. Nuk është kundër serbëve të Kosovës dhe nuk ka serb të Kosovës të cilët janë ankuar qeverisë Republikës së Kosovës për njësinë speciale. Në fakt, ata që kanë bllokuar rrugët, kanë bllokuar edhe veten, kanë bllokuar edhe qytetarët serb. Me gjithë mos pajtimet, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka deklaruar se do të punojnë që bashkëpunimet mes dyja shteteve të shkojnë në nivel tjetër dhe që njëkohësisht marrëdhëniet mes dy qeverive do të ndikojnë në lidhjen sa më të afërt të tyre. Edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se marrëdhëniet ndërmjet dy vendeve duhet të thellohen dhe të avancohen. Ndërkohë gjatë takimit mes të dy homologëve, është vendosur që mbledhja e përbashkët e të dy qeverive, asaj të Kosovës e të Shqipërisë, të mbahet gjatë këtij viti në Durrës.